humoristike është edhe një aktualitet I hidhur që ndodh kudo. Olsi Bykyku ka dashur të bëjë një video, I cili ka bërë sikur ka dashur të vjedh makinën dhe më pas ka parë te kamerat e sigurisë dhe reagimi I tij është sigurisht shumë lot. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por ai jep mesazhin që askush nuk duhet të tentojë të vjedh diçka sepse herët avon kanë për ta zbuluar. Është bërë mjaft virale faktikisht vjedhja e sendeve të dikujt tjetër, por shqyr kamerat e sigurisë që ndodhen në çdo vend kanë filluar të parandalojnë shumë vjedhje të mundshme, të cilat bëhet në ambiente publike dhe private. Dhe kjo është një mesazh mjaft I qartë që aktori humorit Olsi Bykyku ka dashur të japë.